Lufta kundër kultivimit të lëndëve narkotike dhe masat që duhen marrë për parandalimin e këtij fenomeni ishin diskutimet në qendër të një takimi zhvilluar në prefekturën e Qarkut Durrës. Ishte një takim sensibilizues iniciuar nga drejtoria e policisë së Qarkut, ku të pranishëm ishin dhe përfaqësues të qeverisjes vendore, institucioneve të ndryshme dhe shoqërisë civile. Drejtori i policisë së Qarkut, Perlat Çullaj, pasi u shpreh për rëndësinë që duhet të marrë lufta kundër narkotrafikut, u kërkoi përfaqësuesve të qeverisjes vendore dhe institucioneve të tjera të pranishëm në takim një bashkëpunim edhe më të ngushtë për të bërë faktor i rëndësishëm parandalues në këtë luftë. Natyrisht kjo fillon sot dhe nuk mbaron sot. Është një luftë që do të vazhdojë deri në atë fazën shtator-tetor, e cila është dhe faza përmbyllëse. Ku ne do të bëjmë dhe gjithë bilancin e të gjithë aktivitetit dhe veprimtarisë dhe përgjegjësive të gjithë secilit. Dhe të mos i hynë fare kësaj pune. Njëkohësisht do të kërkoja nga ky takim bashkëpunimin e të gjithë juve, sidomos përfaqësuesit e pushtetit vendor, përfaqësuesit e shoqërisë civile, të shëndetit publik, natyrisht të arsimit, që të bëjnë faktor në këtë luftë sepse janë një ndihmë shumë e madhe për ne. Njëkohësisht pjesa më e madhe juve kanë dhe përgjegjësi për mbarvajtjen e kësaj fushate që po nisim sot, të luftës kundër kultivimit, pasi janë edhe subjektet të tre neneve të kodit penal, shpërdorimi detyrës, pengimi zbulimit së vërtetës dhe mos kallëzimit krimit. Një pjesë e juaja, kryesisht përfaqësuesit e pushtetit vendor dhe punojësit e policisë natyrisht, kanë detyrimin e madh për ta luftuar këtë fenomen dhe ligja i ngarkon me këtë përgjegjësi. Ndërkohë Altin Qato, zëvendës drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, i pranishëm në këtë takim, përcolli vendosmërinë e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit dhe ministrisë së brendshme në luftën e nisur kundër kultivimit të lëndëve narkotike, duke cilësuar jo vetëm si aksion policor, por dhe si aksion kombëtar, duke shpalosur dhe objektivat e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit në luftën kundër këtij fenomeni negativ për shoqërinë. Duhet të përcjell vendosmërinë e qeverisë shqiptare, ministrisë së punëve të brendshme dhe të policisë së shtetit për të mos lejuar zhvillimin e këtij aktiviteti të paligjshëm në gjithë territorin e vendit, përfshi këtu edhe qarkun e Durrësit. Nga analizat e drejtanishme, konstatojmë se pa informacione, pa një analizë të plotë dhe pa koordinimin e veprimeve nga strukturat e specializuara, nuk mund të bëjmë realizimin e këtij objektivi. Për këto arsye është domosdoshëm një bashkëpunim më efektiv i të gjitha strukturave të administratës shtetërore, agjencitë të tjera të zbatimit ligjit, duke vlerësuar drejt rëndësinë e këtij fenomeni, jo vetëm si aksion policor, por si aksion kombëtar me synimin e qartë për të mos lejuar kultivimin e bimëve narkotike. Pranë prefekturës së Qarkut Durrës tashmë funksionon prekohësh shtabi i ngritur për luftën kundër kultivimit të lëndëve narkotike, i kryesuar nga prefekti i Qarkut Roland Xherilaj.